Ndryshe nga herat e tjera, ministri i shëndetësisë Venko Filipçe, në konferencën e thirrur për media, erdhi me atlete. I pyetur se përse në mitingje që po zhvillojnë në kuadër të fushatës gjedhore, nuk po respektohen masat për mbrojtje nga virusi korona, a i tha se nuk ka rekomandime për mbajtje të maskave në të hapur. Megjithatë, Filipçe e pranon se politikanët duhet të jenë më të vëmendshëm dhe tha se do të kërkojnë nga partitë politike që të gjithë të mbajnë maska edhe në ambiente të hapura. Absolut në vjen në mesto zëbeleshka. Kushtë deneska, ke najdëm nashim da preporëshëm dhe site politički parti. Absolut në izdržëm, ova shtogo. Këgjuhet i një sekam të guizbegnëm, odgovorët samo sekam të kajshëm kaka njëse u momentot real në ta situacija. E kryeministri Zoran Zaev, fajn për mos respektim të distancës dhe regulave tjera, u alë simpatizantëve të paparashikueshëm të cilët i bashkohen të ubimeve partijake. Osim shtë ke kajshëm se gledat rasporedite на случајата како се изместени согласно протоколите, а секако веројатно проблемот е тоа што предизвикува дополнително луѓе кои што доаѓаат од страните, кои што секако не спазуваат необходната оддалеченост и целосното почитување на протоколите. Но тубимет е организуара нга партит на практи згедеве локале, шумица е чутетарве, поред вет организаторот, нунг бајн маска дhe нунг бајн дистанц. Протоколет по мбројтје нга COVID-19, thon се нëse ka тубиме масиве dhe nëse distanca nuk mund të respektohet, qytetarët duhet të mbajnë maska.